Dijetarët para se me na mësu, domethonë, çka duhet me bo në raport me një çështje, qysh duhet me kry një obligim, na vetëdijsojnë për raportin tonë me atë obligim. Çka o qikjo? Tashti, po flasim për fëmijën, çka o fëmiju? Fatkeqësisht shpesh e prindët fokusohen tek aspekti material i sebepit apo. Tash e lam na ma lehtë shkon në shkollë, tash ma lehtë i bën detyrat, po çka lehtësim që ma lehtë po bën apo? Çfarë çfarë efekti ka raport me Allahun? Te njerëz që nuk ka besim. Shtimi i begative, çfarë efekti ka? Ulu n'karrikën që duhet apo. Duhesh me njoft, cili është pozicioni yt? Andaj i thu i thush mi, çka karrika jote? Cila është karrika jote? Nexhabet është vëllai domon shkathtësia, është është aftësi që fëmija tregon që në moshën e hershme. E qysh matet kjo shkathtësi, kjo aftësi? Ligjërata të plota të serisë Minhaxhul Kasidin i gjeni të mërkurën prej orës 18:30 në YouTube dhe në aplikacionin Enis Rama.